Veprat e piktorit Muslim Mulliqi dukeshin mirë në Galerinë Kombëtare të Kosovës, e duket se shkëlqimin i ushtonte fakti se u kthyen në atdheun e autorit 22 vjet pas ekspozimit të tyre në Shqipëri. Këto piktura që janë prezantuar më 1993 në Galerinë Kombëtare të Shqipërisë, në kohën kur në Tiranë organizohej Java Kulturore Kosovare. Ekspozita me pikturat e piktorit Mulliqi që rihapur edhe në vitin 2011 dhe tashmë ju erdhi koha që të prezantohen para publikut kosovar. Galeria që mbushur për plot Ardashës, familjar të njohur e bashkëpunëtor të piktorit Mulliqi, e po kështu politikan e zyrtar të lartë shtetëror të Kosovës dhe ambasador të shteteve të ndryshme në Prishtinë. Ekspozitën me titull Retrospektive hapi drejtori galerisë një herësh kuratori Erzen Shkololli. Ai kredit për këtë ekspozit ja dha familjes Mulliqi që ka bashkëpunuar ngushtë më të për të realizuar këtë ekspozit. Unë dua të falemderoj shumë familjen Mulliqi për një bashkëpunim të shkëlqyer që të realizojmë këtë dhuratë për vjetorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës, 7 vjetorin pikërisht. Para të pranishmëve në hapjen e ekspozitës retrospektiv, foli edhe akademiku Eqrem Basha. A i tha se veprat e piktorit Mulliqi janë dëshmi e kohës dhe opus që mbetet thesar nga më të vlefshmit. Peizazhet kosovare i jep shpërthimi që dalin vetëm nga një karakteri këtiu, por mbi të gjitha ishte njohës i vërtet i ti. A i dinte ta zgjidhte dhe ta vinte atë në kontekstin e kërkimeve, duke i begatuar pastaj tablon me forcën e shkatsive dhe shpërthimeve emocionale. Muslim Mulliqi ishte piktor impresionist dhe ekspresionist i lindur në një familje artistësh në Gjakov. A i kreu studimet bazike dhe postdiplomike në Akademinë e Artit Figurativ në Beograd. Ka qenë bashkë themelues dhe profesori pikturës në Akademinë e Arteve të Universitetit Prishtinës, si dhe antari Akademisë Shkencave të Arteve të Kosovës. Sa ishte në jetë, ka realizuar 22 ekspozita personale në Kosovë, Shqipëri, Ish Jugoslavi dhe në shtetet të ndryshme të Evropës. Akademik Muslim Mulliqi pushoi së jetuari më 13 janar të vitit 1998 në Prishtinë.